Pati disa element ndryshe sot protesta e opozitës dhe një prej tyre ishte edhe lëvizja që u konsiderua ndoshta disi e papritur, por ndoshta ka qenë edhe e kalkuluar nga ana e opozitës. Fakti që u shpërngulët edhe tek selia e kuvendit aty ku duhet pranuar që po formsohet një opozitë e re. Po për opozitën e re kishit një mesazh në momentin që u zhvendosët pikërisht edhe tek parlamenti? Jo, me lejen tuaj unë desha të përcjell cili ishte mesazhi. Mesazhi ishte shumë i qartë dhe i thjeshtë. Ne nuk kemi më një republikë parlamentare, ne nuk kemi më një republikë demokratike, kemi thjesht dhe vetëm një shtet të kapur nga qeveria, e cila ka zgjësuar parlamentin, pra nuk ka parlament, është një parlament monist, gjë që nuk shihej që mbasi e ndërtuan pluralizmin, sepse në vitin 91 që me gjithë vështirësitë e mëdha me të cilat u ndërtua, kishte Partitë Socialiste dhe Partinë Demokratike, cila në 92-shin pastaj ndryshoi raportet në mënyrë të jashtëzakonshme ashtu sikurse vendi e kërkonte. Pra ne nuk kemi një republikë parlamentare dhe mesazhi ishte që një nga arsyet e mëdha pse mira njerëz kishin ardhur është për të rindërtuar shtetin demokratik dhe për të shliruar qeverisjen e vendit nga kapja, po për të shliruar dhe republikën nga kapja. Dhe ne nuk kemi pushtet gjyqësor, i cili është i kapur haptazi, sepse një pushtet gjyqësor vetë rrëmben protestuesit edhe krye hajdut të qeverisë dhe kriminalët nuk ja arreston kurrë. Nuk kemi pushtet parlamentar, se kemi një parlament monist, ku ka mbetur vetëm një fosile atje brenda, një gërmadh parti, dhe kemi një qeveri të kapur, një narko-qeveri, sepse shpërbuar qartët që kriminalët dhe narkomanët e kanë rëmbyer në dorë. Policinë e kishin rëmbyer trafikantët, kriminalët bënin vota me këta, praktikisht kemi republikë të rënë. Dhe mesazhi ishte parë që qytetarët kanë dalë për të rindërtuar republikën e cila ka rënë në gërmadha, pra nuk ekziston më. Dhe kjo është me të mërshme gjë që mund të ndodhte Shqipërisë, që të humbiste atë që ishte themeli i demokracisë në një vend. I ndarjes pushteteve, i drejtave qytetarëve, i ushtrimit drejtave të opozitës, ushtrimit drejtave dhe lirive të cilat shtypen. Ju keni parë kush disa situata komike që mira protestues një oqean me njerëz nuk mund të përmbaj, keni parë me kontrole policie, me fotografi, me letërsh njoftimi, me kontroll, siç dikur, e di ç'më kujtoi, them sinqerisht, ky është një humor i zi. Më kujtonte ato kontrollet që bënin dikur nazistët të tërë autobusëve në kohën e luftës së dytë botërore për të gjetur hebrejnë. Se kjo është detyra e policisë për të marrë masa paraprake për kontrolle dhe për mbarvajtjen e gjithë protestës, për të shmangur pastaj. Po e kaloj me dashamirësi si një pyetje provokuese nga ana juaj për ta bërë interaktive emisionin. E dini shumë mirë ju dhe unë udhtojmë dhe dim shumë mirë cilat janë kontrollet, si bën policia dhe se si kërkon të trajtojë njerëzit sikur janë armiq. Çfarë janë ata njerëz atje? Ata njerëz, me mira njerëz, po bëjnë detyrën e madhe që opozita ka, e cila u pamundësua që të kryejnë në parlament, sepse parlamenti bllokonte çdo gjë. Do më pash një debat pikërisht në studion ku ne ndodhemi, ku vërtet gazetarët tuaj e vunë duke këtë gjë, ku bllokoheshin nisma si qeli i teatrit 200 milionë euro korrupsion, bllokoheshin plot nisma të tjera në mënyrë që parlamenti shndroi vetëm në noterin e vjedhjes qeverisë. Dhe për këtë arsye, çfarë kanë bërë qytetarët? Kanë bërë detyrën më të madhe që mund të bënin, kontrollin ndaj demokracisë së vendit, dhe ndaj qeverisë së vendit. Kjo është detyra që po kryenin. Si qytetar shumë të ngjeshëm, shumë europian, sepse kur ju më pyetet pak përpara, mos e çpati një përplasje, ndërkohë pash protestat e ditës sotme në Paris, dhe besoj, mbasi pash ato, besoj që edhe ju do t'ju akurseni këtë pyetje edhe kolegëve tjerë të mi të opozitës kur të vinë, pasi demokracia kur ndodhet në rreziqe të mëdha, duhet të reagojë me gjithë forcën e saj. Ju dini që amerikanët kanë një amendament të dytë, amendamentin e dytë kushtetutës amerikane, që kur qeveria të rrethon qytetarët e vet, qytetarët amerikanët thonë duhet të ngrihen këmbë dhe ta mbrojnë. Me çdo mjet. Parapriu në fakt kësaj që po thoni ju, një deklaratë e fortë e Bashkimit Evropian dhe ambasadës amerikane që opozita duhet i shmangte këto incidente apo akte të dhunës pasi do të minojnë demokracinë. Besoj sigurisht që ka ardhur në vëmendjen edhe të opozitës kjo deklaratë. Kam komentuar Amerikën me shumë kujdes, edhe personalisht, po kam parë dhe shumë kolegë të opozitës. Kam komentuar raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, se ju kuptoni që Amerika... Po sigurisht. Amerika është Amerika e Departamentit Amerikan të Shtetit,
i cili në hyrje të raportit, thoshte zgjedhjet u karakterizuan nga shitblerja e votës dhe presionet. As më shumë dhe as më pak, aty që është kauza e opozitës për cilën ajo ndodhet në të gjitha sheshet e Shqipërisë. Po në ta raport, ju keni parë që ngrihet me të madhe problemi korrupsionit, i parave të pista, i kapjes medjas, dhe i shantazhimit të medjas shqiptare, dhe të gjitha pushtetet, pra, janë pushtetet të rëna. Një policie e vendosur në funksion të kapjes qeverisë, media që përballet me presionet të jashtëzakonshme që të bëjë atë që do qeveria, sepse ndryshe përballet me sanksione nga më të egrat, deri me mbylljen edhe mungesën e ekzistencës së saj dhe penalizimin me gjoba milionësh etj etj, derisa ajo të dorëzohet e t'i bindet. Treti, një kriminalitet i shtuar i cili përshkruhet edhe në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit dhe janë saktësisht blloqet, tezat themelore me të cilat opozita ndodhet në rrugë. Dhe sigurisht Departamenti Amerikan të Shtetit është plotësisht shumë objektiv në analizën që i bën situatës në Shqipëri, dhe unë do vazhdoj ta dëgjoj, ta komentoj dhe do t'jenë kredo e opozitës gjithë ato që Departamenti Amerikan i Shtetit thot pasi përçon politikën e Amerikës, jo vetëm Shqipëri, po kudo në botë. Dhe besoj që ka qenë më qartë se kur ndonjëherë. Ka pasur disa momente, ka pasur disa persona të lënduar, ka pasur mes tyre edhe policë, ne kemi pamje që ka sjellë vetë policia e shtetit, do t'i transmetojmë pikërisht në këto momente. Doja që t'i kishim në këto momente. Më falë. Po, ja, këto janë planet. Zoti Vasili, mund t'i shikni, këto janë pamjet e policëve të lënduar. Falë, në qoftë se do kisha, faleminderit për pamjet tuaja, qoftë se kamerat tuaja do mundeshin, ja ku keni një pamje, qoftë se e fokusojnë do të kamerat? Ndërkohë, tek drejtoria e policisë do t'i shohim edhe... Kjo është pamja një fëmije? Patjetër. Do t'ja dërgojmë redaksisë me WhatsApp për ta vendosur redaktores Klara Dervishit në WhatsApp për ta pasur drejt për drejt në këto momente. Ndërkohë kemi dhe pamjet nga policia e Tiranës, aty ku janë shoqëruar, pra e theksuan pak më herët disa persona, duke se ka lëvizje edhe në këto momente. Nëse gazetarja Keti Banushi ka një informacion paraprak, do ta kemi sërish edhe gazetarën edhe pamjet, Zoti Vasili, që ju sapo komentuat në këto momente. Dhe do t'i shohim edhe ato në ekran. Unë sërish po postoj edhe një foto tjetër, për të kuptuar në qikë se që janë këta hora që arrestojnë protestusit. Këtu, zonjë, keni një protestusi që bashkë shoqëron protestën duke e rënë violinës. Ja kam çuar ndërkohë regjistruaj, mund t'ja jepni sepse ka mesazhe të jashtëzakonshme brenda. Sigurisht, violina e kësaj vajze dhe ai fëmijë toksikuar kanë të dy së bashku kanë vetëm një armik. Ka një kryeministër që i trajton ata si armiq. Dhe do patjetër t'i provokoj dhe përgëzon një tuf fukarenj, janë një tuf policësh fukarenj, të cilët në komunikimi drejt për drejt në... Ja, e kemi fotografinë e vajzës. Ja, ku e keni? Komentet e mija janë të panevojshme. Ja, kjo është. Kjo është lënda helmuse që ka, që s'ka kushtuar njeri. Dhe nuk besoj që ka njeri që është prind, njeri që është gjysh, që është gjyshe, që ka një nip, që ka një mbes, që nuk do t'i mbetet e s'ka litur në mendje ajo foto. Kjo është fytyra e Tiranës. Qoftë se ka arritur të helmoj atë fëmijë, dhe ka arritur të helmoj edhe plot të rinj të shikoni që janë marrë në krah nga të tjerët, po ka helmuar dhe mjaft policë, cilët janë ndihmuar nga protestuesit, dhe cilët jashtë kamerave, sigurisht kanë thënë fjalë tjera shumë të rënda, sepse nuk duan kurrë të përballen përpara qytetarëve, të cilët po protestojnë për rrogën e policit, që policit mos detyrohet për plasët atje, që mos ta përdorin si mish për top, për ata po protestohet, dhe pikërisht kjo kundërvënie e poshtër e kësaj qeverie që do të rrihet sa ditë, të shtyjë një javë, 10 ditë e tjera dhe kundërvën me popullin, kjo është nga gjërat më të poshtra që pluralizmi në Shqipëri dhe demokracia nuk e toleron. Dhe sigurisht, kjo ka fund të sigurt, është një fund pa kthim, por ekstremizimi dhe vendosja e shtetit si një shtet policor, një narkoshtet që lufton me qytetarët, kjo masë e madhe njerëz ndodhet pas shpinës tuaj. Të janë mijë, dhjetra mijëra njerëz. Armiqtë e qeverisë janë këta. Apo qeveria duhet largojë një sahat e parë. Se desha të bëj një pyetje. To demokracitë shumë të mëdha,
Ne kemi dhe foton e vajzës me violin në protestën e opozitës sot. Nuk keni mesazh më të bukur dhe më kuptim plot të kësaj proteste. Për mua është emblema e kësaj proteste. Duhet që ajo vajzë t'i bjerë violinës e qetë në vendin e saj dhe të kumtoj njerëzve të mirën e një jetë qytetare normale të qetë, ku të kenë mundësi të marrin dhe artin. Po jo të vendojmë për bukën e gojës që nuk mund ta sigurojnë dot. Paralelisht me foton e kësaj vajzës, kryeministri sot ka qenë Berat me një grup polifonik dhe ka pasur edhe një përgjigje për opozitën. Opozita le të vazhdoj protestat, kryeministri nuk largohet pa votën e popullit. Ja ku është vota e popullit. Ja, populli e votoi sot në masë. Bërë një votim plebiscitar, cili as në ditët më të ndezura të pluralizmit shqiptar në fillimet e tija, kur pakënaqësia ka qenë sigurisht e jashtëzakonshme se vinin me një sistem tjetër, nuk janë zhvilluar protesta të tilla. Nuk ka mesazh më të fortë, më të rëndë, flas gjithmonë për mendjen normale. Ndaj kemi thënë me drejtë që kur një kryeministër ka së bashku i bën njësh mentaliteti kriminal dhe psikopatia, sigurisht është momenti i dur për mos të pajtuar dhe mos të rrequr pas që ky njeri të largohet, sa protestues thoshin edhe të shporret, dhe nuk ishte një teprim i madh për mendimin tim, sepse nuk mundet një njeri kriminalizuar dhe i çmendur të marrë peng jetën e 2.800.000 shqiptarë. Nuk mund ta marrë peng. Si do të largohet kryeministri Zoti Vasili? Do të vazhdoni me protesta? Po pa diskutim që po. Pas s'ka për të pasur asnjë hap pas. Nuk mund të pranojnë njerëzit të mbeten pengu tia. Tu mbetet varfëria e familjes pengi i tyre. Mira biznese të merruar shikojnë derën sepse do vinë taksidarët të rumbejnë gjëra. Mjaft të tjerëve do vinë shumë nga këta, kanë ndjenjur nga këta hafijet, po i them, këta fuksat i thoshin kohën e Partisë Punës, me celular që të shikojnë në njërin që t'i shkojnë nëse ka në njërin punë shtetit dhe vend t'i thonë do ta heqim sepse ky kunati yt apo ky vllai yt apo ky babai yt dolin protestë. Të këtilla banalitete keni parë plot. Dhe do t'japin fund sigurisht që në punësit e Durrësit të vend në Vlorë t'i bëjnë dekorin kryeministit që do mbaj ato lajthitet e tija. Kështu që është një Shqipëri e cila ka dalë nga shinat e demokracisë. Përfundimisht. Dhe ky nuk është këtu për të zgjidhur problemet politike të njërit e tjetrit. Opozita mori një veprim shumë të fortë në emër të demokracisë. Absolutisht në emër të vetes. Në emër të vetes, në emër të institucionalizmit, në emër të komoditetit individual i gjithë secilit, që në parlament ishte dhe mburoi në një farë mënyrë ndaj arbitraritetit, edhe një sforcim i jashtëzakonshëm për të bërë diçka institucionale. Për shkak të falimentuan tëra këto instrumenta dhe opozita pikërisht prandaj ka sakrifikuar, ka bërë këtë sakrificë sepse demokracia është thjesht dhe vetëm në rrezik. Dhe shkarjet e tilla e bëjnë rrënimin e demokracisë pa kthim. Sot gjithë qytetarët kanë vënë një mur të madh përpara kësaj shkarje të madhe demokracisë që ajo të mos vejmë tutje. Sot pati një informacion që protesta do të vijonte gati 48 tetor. Jo, ka qenë kërkesa leje formale që ishte bërë për të reflektuar gjitha dinamikat që protesta mund të kishte. Dhe protestat në ditët e ardhshme do të fokusohen në Tiranë apo do të kenë shtryrje më të gjë ndoshta edhe në gjithë vendin? Pa asnjë përjashtim. Edhe për një arsye shumë thjeshtë. Janë dhe shumë herë më tepër qytetarë se saq, të cilët për pa mundësi objektive, logjistike nëse do doni, se do duheshin të kishim një flotë autobusash pafund që të vinin nga gjithë Shqipëria, prandaj do të jenë tërë Shqipërinë në mënyrë që edhe tërë ata që donin të ishin në Tiranë dhe nuk kanë apo dhe tërë zonat të mëdha të Tiranës, se ju dini Tirana ka një si të mëdha, s'mundën të ishin protestë, kemi mundësi të protestojnë. Vetëm kemi gazetaren Keti Banushit, pranë policisë të Tiranës edhe njëherë dhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Në këto momente do të ketë një prononcim për Ora News, për gazetarin Keti Banushi. Mirë, ishte kryetari i Partisë Demokratike të Fierit, zoti Luan Baçi, i cili foli për shoqërimin e tij në ambientet e policisë, por gjithashtu edhe të djalit të tij dhe të tjerë protestuesve që janë shoqëruar sot nga policia e Tiranës. Keni një koment, zoti Vasili? Kam sigurisht një koment. Dhe kam shumë serioz këtë koment. Prandaj kam protestuar ata qytetarët, do protestojnë sërish. Mos dalin gangster policie, me dhe pa uniform, të veshur, të pa identifikuar, pa dokumenta, pa urdhra, që rrëmbejnë qytetarët mes rrugës. Çfarë shteti është ky?
do bëhet si në kinin e dikushëm, të ketë desaparecidos njerëz që zhduken, sepse njëri që merret nga njerëz të pa identifikuar, pa dokumentacione, pa gjëra, ç'është ky? Kushdo mund të kishte një të afërmin e tij, që kishte marrë pjesë në protestë. Duhet jenë të tmerruar qytetarët që njerëzit e tyre kanë shkuar në protestë, mund dalin këta horra të rrëmbejnë mes rrugës? Çfarë shteti është ky? Po shtet kemi ndërtuar, ne kemi ndërtuar ky minimumi që ka një shtet demokratik është paraqitet dokumenti përkatës, megjithatë i sigurohet një njeriu nëse ka probleme, pas ka probleme ka të mëdha policia dhe të bëj procedurën. Po unë do i kthem një çështje tjetër. Kjo polici është kaq e pas bën sikur është e pazonja. Është një herazje e pazonja, shefat e policisë të akuzuar për drogë, nuk i zot dot, nuk i arreston dot asnjëherë. Ikin ata gjithmonë. Ai recepcionisti që ishte atje përfaqësues për 30 milion euro që i vodhi brenda natës, nuk e zot dot njëri. Ase i skapet. Tërë këta të tjera që bëhen thonë, iku ky në kriminalitet pa ditur, po kur vajtëm ky ishte larguar nga Shqipëria, po ky është larguar nga Shqipëria, pra parajs për kriminalet dhe ata i shkelin ligjin. Protestuesi që është mes sheshit, është publik atje, dhe ka vetëm një mesazh. Bërë demokracinë e arrestojnë sikur janë horra. Pra ndaj policisë horrave, ndaj shtetit policor të horrave, sigurisht këto protesta janë e do vazhdojnë. Sepse kërkushi nga ne nuk mund pranoj që as ju as mua, nëse ju do vendosin ditë dini protestë dhe të supërqyen, të rrumbenin mes rrugës? Apo të afërmit tuaj? Çfarë do thotë? Ky çfarë shteti është ky? Ishte drejta, çka kanë bërë protestuesit? Kanë dalë, kanë vënë gishtin, kanë thënë je kriminal. Ai që është atje në krye të shtetit, bashkë me ata të tjerë të tij që e mori vesh gjithë bota fal, edhe kolegëve të Zërit Amerikës dhe juve që keni ritransmetuar e keni bërë, i njeh ata që kanë grabitur e vjedhur votat e kanë bërë korrupsion të paparg, edhe janë përqafuar edhe adhuruar me kriminalet, nuk vetet i prek njëri. Kurse këto qytetarët dhe në mes të rrugës i rrëmbejnë edhe tifusin makina. Po që janë këta civil që do godasin qytetarët, që do kanë me grushta, këta janë trimat e mdhej, i trimëron pushteti këta. Kush janë këta? Njerëz pa identifikuar. Që janë këta horra i do që do kanë njëri me grusht? E që do kishin një vrete, po kemi këto të dhëna ju lutem ande këte, do të mbrohesh edhe detet marrësh avokate njërin tjetër, me që si as kushtet e flagrancës, njerëz që po kthehen pasi kanë mbaruar një protestë, po këta hajnat bëjnë pritat edhe te pritat dalin e i presin. Çfarë është kjo për ndërtuar prita? Ne kemi dhënë dimensionin e protestës, gjigande, madhështore. Tjetër atje pra kemi përplasje ballore me një pushtet kriminal. Pra jemi papajtueshëm. Me prita do zgjidhin këta. E mbajnë dot pushtetin me prita këta. Janë të vogla pritat, janë molekula përpara një mase të madhe njerëzish. I shtyp ajo masë e madhe njerëzve këto pritat. Por ama e ndyn dhe më shumë akoma dhe i bini çdo qytetar, edhe në një që s'ka qenë protestë, apo në një që ka pasur më dyshe, që për çfarë kërkon protesta. Pra, kërkon shtetin e drejtë të barabartë. Jo djali, vllai, nëna, motra, tezja, halla, vjen atje ta rrëmbejnë ta hedhin këta në birucat e policisë, ti bëjnë edhe 10.000 akte nga ato maskarallëqe që i shpifin të paqena e të qena, në mënyrë që ti dënojnë, që ti dekurajojnë, që mos hajde më protestë, se po erdhe protestë, do të ndodhi kjo, do të ndodhi ajo. Po mbahet ky, gjithë ky uragan me ca shkopin të vegjël që duan t'i vënë këta. Qeveria tranzitore dhe zgjedhjet e parakoshme që vijnë të jenë kërkesat e opozitës së bashkuara mund të realizohen pa ulur në një tryezë dialogu, Zoti Vasili? Qeveria tranzitore, ju them sinqerisht, nuk është kërkesë opozitës, është kërkesë e popullit. Ne jemi njerëz cilët përfaqësojnë popullin sot. Edhe arsyeja e lënies mandateve është që vullneti popullor dhe vullneti ynë të jenë njëjtë me njëri tjetrin. Dhe sigurisht kërkojnë që të shkojnë patjetër në zgjedhje të cilat nuk i blejnë kriminalet, pra nuk i grabisin kriminalet, nuk ndajnë zgjedhjet në tavolinat e kriminalëve të tyre pushtetarëve, por qytetarët ndajnë me votën e tyre, me bindjen e tyre atë që duan të qeverisë ose atë që i bind të qeverisë. Pra kjo është një kërkesë mbar popullore, nuk është thjesht dhe vetëm kërkesë e opozitës. Opozita i ka dhënë zë se kërkesë mbar popullore, gjithë ta mira njerëz dalin sepse pikërisht duan të ketë zgjedhje të lira të ndershme, në mënyrë që përfundimisht në këtë vend të ikë shteti kapur, të janë të ndara pushtetet në Shqipëri, të ketë një pushtet gjyqësor të pavarur, të ketë një parlament ku majoranca dhe opozita kanë detyrat e tyre, ku nuk shtypet njëri krah. Unë si imagjinoj do të kur që opozita e sotme nesër në majorancë të jetë një opozitë, të jetë një majorancë e cila do shtypte opozitin do krijojë nesër. Por për mënyrë që kontrolli i demokracisë të funksiononte dhe të mos të lindte shtetin që të rrëshqiste, siç ka rrëshqitur ky shtet. Dhe që na detyron ne të largohemi nga një parlament i inkriminuar dhe edhe i bërë njëshme me korrupsionin e me krimin. Dhe këto kërkesa,
Pra këto kërkesa janë kërkesa mbar popullore. Është për të rikthyer vendin në normalitet, për të shpëtuar demokracinë, për të shpëtuar republikën. S'ka republikë më parlamentare. S'ka republikë demokratike në një Shqipëri ku ju e shikoni që viziton shteti policor. Përballë ka armiq, përpiqet të mbys me hel, asgjë s'ka bërë, se protestat gjithmonë janë bërë, janë edhe shumë më të mëdha duke dekurajuar edhe këta me demek analistët e akaparuar, se e dini që ka plot analistë që me gjitha shashi u zënë edhe logjika, edhe syte, edhe pena, e të tëra, po punë e tyre. Ka njerëz kanë zgjedhur të jetojnë në mënyrë të pisët. Është mënyrë zgjedhje e tyre. Pra protestat përkundrejt të gjitha parashikimeve, se këta janë bërë ca Kasandra idiote, protestat rritet pse është një zemëratë popullore e përhapur, cila kërkon përgjigje. Përgjigjen e ka, demokracia ka vetëm një ilaç. Po përdor një analogji nga mjekësia. Një ilaç vetëm, një shërim ka, votën e lirë. Kur vota shitet dhe blihet, pillen autokracira, diktatura, shtetet kapura, shtetet policore. Dhe ne këtë kërkojmë. Dhe çfarë është detyra e qeverisë tranzitore? Të krijojë kushtet bazike të domosdoshme që këtë proces zgjedhor të jetë edhe i qetë, edhe i ndershëm, dhe kush të dalë të marrë detyrat përsipër dhe opozita që del të ketë detyrën të kontrollojë. Pra të kthejmë demokracinë në... Ka garanci që një qeveri e tillë tranzitore nuk do të kontestohet sërish pastaj rezultati i zgjedhjeve ashtu siç ndodhi edhe me zgjedhjet e përgjithshme. Pati garanci me ministra teknik dhe pastaj sërish procesi sot jemi me protesta për zgjedhjet e 2017-s. Inkriminimi për shkak të trafikut drogës ishte kaq i madh dhe kaq i thellë, tani mësoj kolegët tuaj të ZDF-s par dje thonë përsërisht Shqipëria, Kolumbia, Europës. E kanë pagëzuar ata. Pra problemi mori për masa të tilla të jashtëzakonshme, të frikshme, ku qarkullonin miliarda euro, dhe procesi kishte shkuar aq thellë, sa që edhe tentativa që u bë in extremis, ishte një tentativë që u zgjidh në 2-3 javët e fundit. Ju e mbani mend që pakti i famshëm i 18 majit u arrit në momentet kur basi muaj kishte zgjedhje, ju dimë më zgjedhjet ishin qershor. Pra ishte një tentativë për të kufizuar diçka, po ishte një keqje kaq e madhe dhe kaq e përhapur në mënyrë kapilare në gjithë territorin dhe me ku lëvizi miliarda, sa që pa ndërshkushmëri ishte mbretëronte dhe ndërshkushmëria ishte e pamundur. Dhe ky ishte një mësim i madh për të mos u bajtuar më kurrë me zgjedhje të tilla. Asnjëherë, sepse këto çfarë prodhojnë? Prodhojnë vetëm një destabilitet shumë të rëndë të vendit politik, po mbi të gjitha shoqëror, dhe krijojnë tensione të tilla që e bëjnë situatën shpërthyese. Gjithë kjo që po bën opozita, do t'ju lutem të ma keni në vëmendje, është një aksion i jashtëzakonshëm politik dhe qytetar, sepse të tërë këtij lumi gjigant njerëzish po bën pamundur të ketë kontrollin dhe ta udhëheqë situatën, në mënyrë që situata të ketë një zgjidhje pa traumë, siç janë instrumentat normal për qeveritë tranzitore, rikthimit e vota e lirë, zgjedhjet e parakoshme, duke bërë as më shumë dhe as më pak atë që kanë bërë gjithë vendet të cilët janë ndodhur në kriza politike të mëdha. Kjo është një krizë politike më e rëndë që vendi ka parë. Ka parë vendi një krizë ku opozita detyrohet të largohet nga parlamenti, se ka parë kurrë një krizë të tillë, dhe vetëm për shkak krizës politike, të gjithë vendet kudo që janë, ju referohen zgjedhjet të lira. Ndryshimeve po se po, Partia Socialiste, që s'është më, sepse është rrëmbyer nga rilindja, ju dini shumë mirë për shkak të krizave, tensione politike, raporteve me opozitën e tjerë, ka ndryshuar për t'i dhënë një mundësi vendit të dilte nga ngërçet e mëdha të krizës, 6 mandate kryeministra, shumë i mbani më së miri, që në periudhën 97-2005. Por sigurisht ajo Partia Socialiste kishte një vetdije tjetër politike, dhe një pjekuri tjetër politike që nuk ka lidhje fare, nuk ka të bëjë hiç me rilindjen, e cila e konsideron qeverisjen pronë të saj. Pronë qeverisjen, pronë parlamentin, ju e keni dëgjuar çfarë thonë? Thonë, ne kemi votat, ne kemi marrë ca vota atje. Që dihet ç'vota kanë qenë, se janë votat shitura të blera, u provua nga prokuroria, se ta kishte thënë opozita do kishin pasur edhe pretendim ta. Me shitura të blera, thotë, tani parlamenti është i imi, thotë. Nuk lë njëri të flasin, nuk bëj këtë, nuk bëj. Qeveria është e imja, bëj çfarë dua. U prish shtëpitë qytetarëve, nuk i shpronsoj pse qeveria është e imja. Ta nuk kuptojnë dot që qeverisja, parlamenti dhe maxhoranca është detyrim i cilin merr të drejtën për të udhëhequr, po të udhëheqë gjithë shqiptarët. Ta kanë thënë, e kemi ne, e kemi pronë, do rregullojmë gjitha punët e korrupsionit tonë, do përvetësojmë ç'na dalë përpara, edhe deri ditën që kemi ne se na kanë dhënë ne 4 vjet, ta thonë na kanë dhënë 4 vjet mandat për të vjedhur.
Jo për qeverisur. Por e themi 2.800.000 shqiptarë janë në hallë. 500.000 shqiptarë i nga Shqipëria. Po në studion tuaj, dhe me ju kam pas mundësi ta diskutoj, kemi emigracionin më të lartë të minorenëve në Europë, si asnjë tjetër. Janë ca probleme kritike, po bëjnë po shpërthen vendi. 500.000 shqiptarë në 2.700.000 që kemi ne, sa kemi vetë 2.800.000, edhe 7% të rinjve që duhet ikin, këto duan zgjidhje, s'qej Zoti jepje zgjidhjet. Komprometove, shkatrove zgjedhjet, i vo dhe i bëre, largohu. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, në të veçantë, me që unë kam deri të jem përfaqësuesi i asaj force politike, ju dini që unë 27 qershor, 2 ditë pas zgjedhjet përfunduar, kam deklaruar si kryetari i LSI-së në atë kohë, që janë zgjedhjet më të shëmtuara që Shqipëria ka parë ndonjëherë. Kjo është e vërteta e madhe, që nuk lëviz. Ç'ndodhi më tetë? Koha na dha prova të pakontestueshme, përveç shumë provave që ne paraqitëm, po provat cilat janë ligjore, siç janë ato të prokurorisë shqiptare, të cilat nuk janë më pronë opozitës, po janë jo vetëm tuaja si gazetari, që sigurisht keni informacion shumë, po edhe gjithë qytetarëve ku keni dhënë. Gjithë qytetarët dinë që këta kanë blerë votat me kriminalët. Dhe thonë, kemi blerë votat me kriminalët, po pastaj do vazhdojmë se kemi marrë mandatin e popullit, po se kemi marrë mandatin e popullit, ke blerë votat me kriminalët. Nuk e tha opozita, e tha prokuroria e vendit. Është shteti ligjor ky, shteti i drejtës. Kush duhet të flasë? Ka një pyetje të madhe, do ta mbyll përgjigjen time. Çdo qytetar do pyeste, të gjithë do pyesin, edhe kameraman tuaj po ti merr aty pyesja, do jepni një përgjigje. Përgjigje ka pyetja që 2 vjet një dosje kritike që promovon gjëra të tilla mbahet e mbyllur, ndërkohë që me vrap do i hapin dosje protestuesit, se nga kamerat, nga fotografiat kemi parë që ti ke hedhur një kapsol protest. Kurse gjithë kjo dosje mbahet 2 vjet. Kolegët tuaj të Zërit Amerikës thonë, pse mbahet e bllokuar kjo dosje? Kolegët tuaj të ZDF-s të njëjtën gjë. Kolegët tuaj të Rajt të njëjtën gjë. Po si gjithë media më e madhe botërore, gjithë pa ndëshkueshmëria, po fenomeni që po gërryen Shqipërinë, thotë Departamenti Amerikan i Shtetit. Të njëjtën gjë thotë Ministri Qeveria Gjermane. Të njëjtën gjë thonë gjithë qeverit, pa ndëshkueshmëria. Kishte një prononcim të jashtëzakonshëm nga Gjermania, nga raporteri për Europën. Të hetohet krimi elektoral. Dosjet mbahen mbyllura. Do me thënë, do i vjedhim votat me kriminal, dhe që nga ky moment, mas i marrim këto votat e vlera me kriminal, qeveria është prona ime. Vetëm për ta përmbyllur, sepse jemi dhe në fund minutazhit, Zoti Vasili, do të vazhdoni nga nesër protesta sërish, do të jetë vimësi apo do të vendoset? Pa mbarim do jenë protesta të gjitha formave. Do ketë protesta shumë të mëdha si kjo dhe më të mëdha se kaq, protesta në nivel lokal, protesta më të kufizuara, forma nga më të larmishme të protestës. Pra duhet ta kuptoj që kjo qeveri në çdo sekondë që rri ecën mbi një tokë që i lëviz të këmbët. Faleminderit Zoti Vasili për këtë bisedë. Faleminderit shumë, jam i njohës për kohën.